Në drejtimin e vlasnis, pre janari 2016, Armando Cungu është dorzuar. është ankuar gjithë një për organizimin, financat e merkaton, por nuk ka parë ndryshim dhe starti me diokër i sezonit e ka bërë të kuptoj se nuk ja vlen të vazhdoj ma. Një dorheqe e pranuar edhe nga kryetarja bashkis Shkoder, Voltan Andemi. Një mardhenit gjentilmenësh duke pranuar edhe gabimet e bëra gjatë pëthuaj se dy vitesh. Janari 2016-ës, i pasi një moment këthese për kuqe blut, të cilët ndodheshin në vëndin e shtatë të tabelës o klasifikimit me shpresën për të parë më lartë në tabelën e renditjes. Koha e Merkatos nizë dhe me afirmit e skuadrës, por më kotë, gjithë shka dështoj dhe sërrisht e glaznia, shfaqeshin të njëtat probleme, ankesa da i futbolistëve edhe pse një pjesë tyre që u larguan nga glaznia, bën pun atje kushkuan. Garanci financiare, mbështetje edhe atëherë kur nuk ishte mundësia, gjitha këto për një emër, për një fanel, e cila në fundin e sezonit të kaluar u përpëllit të binte edhe nga kategoria, duke mbyllur një sezon të shëntuar dhe të frikshëm për të ardhme në e vlaznis. Askus nuk mbajti përgjësi, për, për atë që ndodhi një vit më par, një sezoni dështuar, pavarësisht disa ndeshive pozitive që dha në fushën e lojës futbolistës shkodran. Një dorheqje do mosdoshme, si për të josifikuar pagat milionshe të stafit drejtues të ekipit, ku vetëm trajneri ka qënë njënga më të paguarit në Superligën Shqiptare me 4 milion lek në dorë për të mos folër për zëvëndës trajnerin dhe trajnerin e portjereve. Me gjitha ta, të gjitha këto nuk u pan asë njëherë nga tifozeria shkodrane dhe opinioni sportiv, nisur edhe nga vonesa dhe burokraci që është pesherë, vendosën në vështirësi edhe stafin teknik. Ky sezon, u unis me shpresë, por duke dështuar pa nisur mirë, ku vetëm në gjesht javë, laznia numëron vetëm një fitore, ndërkohë që rezultatet e ndeshjeve të tjera lënë shumë për të dëshiruar. Ishte momenti që dikush të mbante mbantën bisupe peshe në kësaj fanele të rezultateve që e kanë dekdisur vlaznin në fundin e tabeles së klasifikimit. Ky qytet ka nevoj për rezultate konkrete dhe jo për shfajsime boshe për të mbrojtur lëkurën. Ky qytet jeton me vlaznin dhe si e til shkodranët duan pun dhe jo fjalë.